Facebook po fillojmë të thotë nga postimet më interesante kësaj jave. Mbase po flitet për një punësim të vazhdueshëm dhe rehabilitim shoqërisë në Universitetin e Prishtinës. Propozimi ka qenë që edhe Aziz Saliu ka mujtë mu angazhu, mu rehabilitu në Fakultetin e Edukatë Fizike si profesor ordinar. Pse jo? Po flitet, po thuat që poezi në kone fundit shumë subjektive spirituoz, janë duke ushtru nga këta që thithin bari. Shiha, poezit po dalë shumë bukra. Po, këto poezit që po shkruan duke thith bari janë për ata që hojnë bari. Okay. Politikan në Kosovë tani kemi do t'i tërnë pri zhbirues. Dhe nga aktivitete politikanve zhbirues, gazetarve zhbirues, Kosova është bo bira. Dhe historia na mëson se kush i ka prek studentët me dorë të fortë e ka pësuar gjithmonë. Fatkeqësisht. Faleminderit, vazhdojmë. Shohim Mizgjen Vazliu është bashkëtetari yt, është një djalë i ri, filozof i shquar i kohës. Thot, para 3 dite i kom shru letër Ministrisë e Arsimit të Koreas Jugore edhe ma ka kthy letrën. Para 4 muajve i kom shru një zavendës ministrit edhe asë një përgjigje të risat se ka morë. Vështirësia. Për pak, mos me majtë fjallën që ja kom dhonë vetit, e me janë njësë me ju besu njerëzve apet. Mi gjeni nga rekujton se ndashta dikush është në tripa ende, në to tripa që po quhën të festës, edhe 11 muaj është vit i ri. Sa më kujtu. Në filozofinë budiste, mbasi atje ti ke kontaktu me, ke taku religioni Bahai. Bahol, s'kan lidhe me Bahol këto që Bahai, po. Në filozofinë budiste, thuhet se nëse një person bën keq në jetën e ti, atëherë si dënim, ai do të ringjallet për ta jetuar jetën e ardhshme në Kosovë. Ujku për ujku në është njeri. Nga jeta në jetë, pse? Nga shati në deputet, qysh? Oj. Interesant thotë të gjitha ata që po i arrestojnë Oleksi, ose janë shqiptar ose din me fol shqip, siç është rasti tash me Oliver Ivanovicin. Faleminderit Mizgjen. Mentor Lugaliu, po këta gjithë këta janë mendimtarë të kohës. Interesant thotë mësiti modern, ka deklaruar se çika ka pa kerrin, tash ka mbetë vetëm me pa edhe djalin. Dilemat shqiptare që vazhdojnë tutje tjenë gjithmonë, a djala qik, a dasm, a me shku në deti, a me ble, a me gatu, a dizel, a benzin, gjithmonë në dilema. Dhe një nga shpalljet e vogla, urgentisht kërkoj një tavolinë kuzhine me 4 karriget garantuara edhe 3 të rezervuara. Ja. Parlamenti Kosovës, faleminderit mentor. Ekremeta thot, kur nënat shkojnë mësafir dikon dhe fëmiju lyp qaj ose pijet fëtoft, nënat zakonisht thojnë valan shpik, kur nuk e pinë këtu zdi qka ju ka tek. Arsvetimet. Shumë populore kjo. Meteorologët garant janë burra, ata zakonisht thonë se kameron 20 cm bora, në fakt me nëzi bjen 10 cm, adhe shkrijet me njerë. Dhe propozimi e Ekremit për me zgjidh probleme Universitetit Prishtinës është, futë Universitetin e Prishtinës tek Agjencia Kosovare Privatizimit, ndajem 5 pjesë, se cila parti pjesën e vetë edhe u kry. Faleminderit Ekrem, tjetra ka. Valoni, po. Të rrishin kinezët edhe pak në Vranjevc, pas kanë pas me hyjë, do të mu bo kategori kushtetuse. Sa u qova prej gjumit, halo janari ko ka. Në është muj ma i gjatë. Shumë, kjo është për juve. Kjo që përdojmë tash është, Voice of Gjakova është fjalla për fitusin në festivalin Voice of Albania, që ka është ajo atje, që Gjakovarë të polojnë venë, koniqë. Bravo!
Te na bëhet mirë, thot Valoni, kur individi nuk i merë meritat për punën ekipore. One. Apo? Dhe konkluzioni social i Valonit është as 2 milion nuk jemi sa problemet i kemi. Garant kemi më shumë të probleme në botë për kokë banori. Shumë problemet të... Fisnik Syka i thot, kulmi racizmit. Zezako të punu në zez në malëzi. Qfar dësë mundje me pasë Kosovë, thonë pijen një parat së të mbëllështë. janë tri tekstet këngëve që lidhë një farforme, spjegojnë situata, normalisht, Dafina thot, hajde maknej, e Gjira thot, mami së pëm leen, a Nora pas ka këngën le mama. Panderit, foj, maroj i shkreti kush për si për s'po e merë, i shkoj jeta, tu najt me qiro, kush konak s'po i bënë. Qfar ftoft e ish, tash edhe ministri punëve t'jasht me ka hymë rena. Po bi me fjetë se nesër kemë uzgju herët se kemi me najt. Edhe më ka shtimi me ndu shumë me këtë postim në fundit, shumë i takon një farë konspiracioni, thot liberalizimin e vizave jënë të shtu këto vajzat me viza atje se mazane ju blen vlefta. Po vëdhimën thot fotografat që ju shkoj jeta në përvece se femna zakonisht vesem vece bojnë foto. Edhe këta vërë. Okej, Sadri, Meri, falënderit shumë, dikush, a ka ato? Ska ma? Kjo është Dadan Hasku, një prej aktivistëve të Facebook, e ka dërgu një fotografi shumë interesante, se deri ku ka arritur edhe klikimi dhe interesimi shqiptarve. Vendin e parë, nëse klikoni në Google, e kanë vlezrit mziju. Vlezrit Froshri, vendin e dytë. Vlezrit Qëllaku, vendin e tretë, Vlezrit Grim, vendin e katërt. Panderit shumë! Facebook! Përshëndetit në ruar të shikus me se vinë në Face Show! Vale! Ka herë kemi filluar kauzën për jo bërlogut, kunder bërlogut. Dhe do të vazhdojmë dhe tutje, për atë iniciativa të pastrojmë Kosovën, ka sjellur konferencën nga e gjithë bota në Kosovë, për këtë kauz të planetit tonë. Në Kosovë, nga Let's Do It World, ka nërë nga 100 vende, shumë njerës të mirë që dojnë planetin. Welcome in Kosova! Beautiful and peaceful people. Yeah. Në Kosovë ka qytetarë pandërgjeshë që me lukëzunë, thanë, po vim për 107 vendeve, shumë mirë, kanë me ardhme na pastru këtu, a? Jo, këta nuk pastrojnë, kanë ardhë në konferencë, sepse këta ku e kanë fillu, du të nësjelën edhe përvojat e tyre. Their experience from all around the world. Excuse me for my globish English, okay? Po ashtu, kërkoj falje për profesorit anglishtës. Apo? You're perfect, man, you're perfect. Ah, thank you. You shine! So. Atëherë po e prezentoj Kadi Kenk, udhëhecja e Let's Do It World, nga Estonia. Faisal nga Malta. Luani from Kosova. Omar from the Spring State, Egypt. Edhe Ngeleda nga Akademia Evolucion. Fanderi, thank you. Njat zamant njasaj furie, vetu ndesha me dal me tret. Fjala jote moj hyrie, më ndali vet
Fjala jote majhyrie, më ndali vet. Ta dish, ta dish, ta dish, halin që unë kam, aman, aman. Ta dish, ta dish, ta dish, se s'laun pa të marë. Do dhe të kjo është gjë natyrshme që ne do thot jemi edhe do thot tu provun skenë, edhe do thot na u ka bë kjo si natyrshmëri tani që nëse jemi do t'i këndojmë diku sepse është gjithmonë më reale dhe emocioni është gjithmonë më i drejtë për drejtë sesa të improvizohet, edhe pse ka edhe do thot mënyra të improvizimit. E kemi edhe vet një, do thot, një rast kur kemi qenë bashk një grupi këngëtarëve në Pennsylvania dhe do thot kemi qenë për një masterclass të veçantë, do thot me standarde më të larta, kisha më thonë, të edukimit ose të fakulteteve të ndryshme në botë që organizojnë për këngëtarët e rinj. Dhe ka qenë, do thot, aq interesante fakti që ne ishim do thot duke ngrënë drek dhe po fillojmë ndërkohë pasi që ngrëm, po fillojmë të këndojmë Janinës që i pa në syte. Dhe ne e dim që do thot kjo ka të bëjmë me vajtimin, do thot masakrat e këto gjëra që mbo, dhe kjo e tregon realitetin e Janinës. Dhe fillun do thot dy profesorët tanë të qanin. Amerikan, pa e kuptu tekstin, nuk bët do thot fjalë që ju pëlqeu shumë dhe unike, po gjithsesi do thot e kuptuan fjalën pa e do thot pa ditë kuptimin absolutisht. Dhe kjo është fuqia e muzikës tonë që është. Shohim Facebook sa javë çka kemi zgjedhur nga po. Në kategorizimet sociale të filozofisë politike dhe juridike për statusin civil në Kosovë kemi dy kategori, qytetarë që kanë kredi dhe atyre që nuk ju japin kredi. Kjo është punim shkencor, ha? Kredita. Një këshill tjetër vjen nga Facebook, është që kur vizitoni miqe familjarë në Prishtinë, mos harroni merrni ujë, shumë ujë me veti, edhe bëni dhuratë, edhe mikpritja do tjetë më relaksuar. Tek e fundit për veti e keni. Pastaj, asku në bot nuk ka njerëz që për hobi e kanë profesor universiteti. Kosovë ka. Dhe ne, dhe dini, tranzicioni për ndodhë gjithandej edhe tek ne, në mentalitet, ndoshta pak, po kështu në këtë mënyrën tonë të snobe të mënyrës jetesës, për ndodhë ndryshime, se për shembol, ta rëtutje tranzicioni në kuzhinë, kemi krelon me fruta deti, pite me kalamari, përpesh me mozzarella, jahni me merlos, levrek dhe qep të kuqe, speca të mbushur me karkaleca. Pandjeri të shumë, vazhdoj me Dardan Hetemin, po është filozof i ri, antar i ri i Facebook, po kanibal është ai që shkon në restorant edhe han kamarire. Miqët më thanë se vizatoj bukur, çdo herë se vizatoj një portret e humbi nga një mik. Ekzistojnë tre lloje njerëzish, ata që mund të numërojnë dhe ata që s'munden. A mund të kuptani kur jeni plakur, dhe të atëherë kur qirinjët kushtojnë ma shumë se torta. Të kopjash nga një njeri, quhet plagjatur, kopjën nga dy, quhet kërkim shkencor. Kemi nevoj për një president që të flasë mirë të pak të një gjuhë. Dhe, që të vishët një grua, zhvishën dy kafsh, një që jep gëzofin dhe një që paguan. Banderit Ardanit, vazhdoj me mentorin. Po, thëtë, dhanë dorheqje rektori, me prorektorët, tash edhe mu arremi, po këtë David Mojes i Manchesterit, qka po presë, di që asë për e dorheqje. Është orientim. Bordi menaxhmendit të RTK-s dhe buja kanë thonë, kërkohet nga subjektet politike, ne ise përveç PDK, LDK dhe ka pak edhe AK-s, që të mbajnë duart larë nga transmituzi publik. Kuptajni? Okay. Kur unë isha i fëmi, deti vdekur ka qenë shumë i smurë.
Falënderit shumë mentorit. E kremi. Kulmi xhelozi, thot burri e gruaja në restorant, burri porosit pul, gruaja porosit knus. Çka kanë të përbashkët Siria dhe Universiteti i Prishtinës, të dyjave ju ka hi fitili. Në mesin e shumë plagjatorve e pësoj rektori. Falënderit shumë e kremit, vazhdojmë. Blerta F. Gjua Shqipe ka 3 dialekte, Tosk, Geg dhe Google Translate. Demokracia në perëndim, thot, nga populli, për popullin dhe mbi popullin. Do, demokracia në Kosovë, thot, nga xhepi, për xhepin dhe mbi xhepin. Këtyn e erë plakat këshin pas thonë, mës ja the zemrën burrit, se i ka një zemrë, po theja dhëmë, se i ka 32. Gjallë e vjetër, gjallë e vjetër papullur. Pandjerit, tani mi gjeni thot, kërkoj punë, pjesa e dytë. Në pjesë, në epizode. E koj tash plaspot, a të thojsh a mos u këshyrën pasyre, ti jo e po këshyrën, a knashu tash. Situatë zhgënimi, e? Ka edhe ma keqë, ti mundesh me qenë one. Në Kosovë, ti aftov dimrit, e jo dimrit ty. Edhe naj dit, edhe thirja, hajde ta qarrosi një kafe, ka mu shëndru në hajde ta qarrosi një shishe uj. Interesant, ljenjat krizës. Ilmi ju thot, ky shekull i dytë përshkon shumë ma shpejt se aj tjetëri. Neç e dashamir jeni të thirrur në shoti. Dhe sa mirë është tip nostalgjik ky ilmi ju. Kryqëzim djenja, shtët. Kur i rujshë a lopt, mendoja, Samir me shku në Gjermani. E tash në Gjermani po menoj, Samir, kur i rujshë a lopt. Falënderit, a pa tjetër, Face Show, falënderit Facebook. Jo, barazia gjinore nuk është për gratë, barazia gjinore është për gratë dhe burat, vajzat dhe djemët. Kryesisht, në krejt rajonin e Kosovës ku kom punu, se kam përvojën këtë fush, kemi hasë zakonisht në refuzimet që s'kan dasht me bashkëpunu, zakonisht e kanë marë qështjen gjinore, diçka që i takon vetëm grave. Gra duon mu emancipu, gra duon mu arsimu, kurse burat janë në regull, për çdo gjë. Barazia gjinore do të thëtë mundësi të barabarta si për grunë, si për burin, si për vajzën, si për djalin. Nëse është puna në shkollë, atëherë edhe djali dhe vajza kanë drejt barabartë shkollohen. Nëse është në punësim, atëherë sikur vajza, sikur djali, sikur gruja, sikur burri kanë drejt barabartë marrin pjesë. Për shembull, gjithë ato projekte që kanë qenë për emancipimin e fe e gruas, asnjë projekt s'ka qenë për emancipimin e moshkujve. Dhe kjo s'ka qenë, a? Jo, ka... Ka po pa drejtësi. Ka Jo, ka aktivitete ndryshme në këtë fushë, sidomos prej pas luftës, historia jone pas luftës, jënë marë shumë me këtë temë, qoftë për barazin gjinore, qoftë për dhunën në familje, është punu edhe me grupe të mashkujve, të burave, UNDP-a kryesisht e ka pas një aktivitet vitin e kalumë, kemi mbledhë... Ku kemi këtu disbalans me dy gjinive në Kosovë? Ku është problemi? Problemi është të shumë fishtë. Nëse fillojmë prej familjes, nëse fillojmë prej familjes si qeliz e shëqëris, tash nuk do të generalizoja që në gjithë Kosovën është njëjtë, mirë po është tregu që vajzat nuk përkrahen sa përkrahen djemët. Nëse në kushte, përshka këtë kushteve ekonomike, një djallë, dy fëmi nuk mund të shkollohen për parësia i për djallit. Po kush po diplomon ma shumë në statistikat e fundit, a je njoftume? Shiko universitetet, ma shumë studiojnë femna se moshkuj. Po, diplomimet, edhe unë e kom lezu që numri është ma i madhë. Apo moshkuj nuk po dojnë më shkollu? Jo, vajzat, femnat për nga natyra, e marim punën ma me përgjegjësi, gjdo punë që e marim. Edhe janë menageret mira, edhe janë përgjegjëse, janë ma të përgjegjshme, po janë edhe logarithënse. Për ata, kërë marim me kry një punë, atëre edhe shkollimin e marim pak me një përgjegjësi ma të larë se moshkuj. Kjo të regon që ne do të japim pak ma shumë përparësi vajzave, se jo në gjdo fushi kemi ato diplomojnë ma shumë, mirë po kërë jenë puna të punësimi, ato nuk kanë përkraje që shkanë moshkuj. Edhe kjo është regun gjdo fush. Na me ligjën e barazis gjinore,
është një nen i famshëm që përmendet që në çdo institucion shtetënor 40% të njerëz gjeni, jo djali apo vajza, po të njerëz gjeni, mas pak të duhet të jetë i punësuar. Do me thonë 40% mund të jenë mashkuj. Si pas statistikave që kemi prej Ministrisë për Administratë Publike, në shërbim civil, nivelin shërbim civil, as 30% nuk afrohet punësimi i grave. Kuvendi Komunal i Prishtinës duhet të marrë 500.000 euro shpërblim fakt nga fabrika e Audi për reklamën që i ka bërë. Nuk ka ditë që s'ka qenë për televizion e Audi, që shtatë, dhe me ka bo marketing shumë madhë. Kësa, sigurisht duhet fabrika e Audis me u lajmëru për këtë farë marketingu. Dikush në Kosovë për bën biznes me përfitime të majme duke bërë shkrime me autorsi për politikanët. Dhe një, kishe po shkruin do politikanët, do deputet që po shohin. Edhe pse nuk ka borë në Kosovë, shumë persona publike kanë hypë skijave. Dhe shumë interesant, mediat në Kosovë janë njerës të smur mentalisht, janë duke i bërë të famshëm dhe kjo është shumë tragike. Mënyra ma mirë dhe të murujt për i tyne, më mbrojt për i skijave tyne, është mi njëru krejtë. Puna e ujt në Prishtinë është, nejse strategia, kjo që ju tregova, puna dhe strategie kryetari tri që me ndali migrimin e katunarve në Prishtinë. Gjëgjë më smarë, gjë skarë. Okej, vazhdojmë. E kremi, thëtë Erdoganit, ju pas ka qu miletin demonstrata për hajni, ishalla e ka numrin e tëmë gashit këti. Prishtina lid të gjithë kanë tregu Bartoleta për të tjerët, që si herja nësë pësja u shkoqim. Nëse e ke një fëmi, je prind. Nëse ki ma shumë se një fëmi, atër je refer. Tek popuj tjerë në gjarjet përshkruhen me shekuj, me dekada, me vite. Tek ne dhe thëtë, tek ne shqiptarët, para lukte dhe mas lukte. Me sap është fjallë zhargon i jodës. Me sap në Shqipni jënë kashtyën me zveti kush ka tri talë ma shumë. Pandere të kremit. Vazhdojmë, Dardani. Nuk arrita kuptoj përse në balet të gjithë ecin majet gishtava. Nuk po munën me gjithë valtar ma të gjatë, atë shka o punën, se ka kuptu asë në herë. Natyresht që në universitet ka shumë dije. Fillestarët e sjellin pak dije, të diplomuarit nuk marrin shumë, kështu që dija gjithmonë grumbullohet në universitet. Dhe aty mbetet. Të qeshësh me gabimet tua të zgjatë të jeta. Të qeshësh me gabimet e tjera mund të shkurtohet. Si shpjegohet bujaria në fakt në ndërdije dhe ajo realitetin në fakt, si shpjegohet për bujarin? Është, bujaria dhe të është të të bësh mësafirin të ndihet si në shtëpin e ti, sa do që ti ke dëshirë që ajtë të ishte atje në shtëpin e ti. Faleminderit Dardanit, vazhdojmë. Miqeni, një përshëndetje të gjithë familjare shkon për këtë, ndërsa një përshëndetje gjithë granim shkon për ata që kanë leju këtë gjendje. Nëse, vëdim, so, orë matë të atë. Tha, je të ma marë ftyrën. I thash, për me ta marë ftyrën, duhet me pas në ere. Shumë mirë pas këtë dalë në fëtë, o sigur mos me konë te. Bëni zbritje sa të dëni. Me pas pari këshim ble, edhe pas zbritje me zbritje. Okej, Fisniku. Buzqeshja kushton më pak se energjia elektrike. Për ndryqen më shumë se ajo, o qëfarë filozofie. A e dini pse Kosovës nuk ja liberalizojnë vizat për me dalë, se Kosova është qike shpis? Qka është me vlerë se bukuria e jashtme? O do të, qka është më me vlerë bukuria e jashtme, apo bukuria e brendshme? E dini shumë njerës kur shesin moralit, ne nuk e vlerësojmë bukurin e jashtme për të brendshmen. Po fatë këtë sirët bukuria e brendshme, më është mush blotë silikon e botoks. Fanderë të visnik, shkoj me, po Dardan Majuni, thotë, vetë vendosja me një komune, shetë një kerë, me bo vaki, me marë qeverin, kanë me qelë autosalon.
Me gjate, dhe të këshërja vorët edhe parlamentin i poplin dash me guftu qëfare janë. Thënja famshme veni vidi vici, e keni parë gjithandej latinë dhe në Shqipe ka përkësy në gjati isha pash në fije kuj si rash. Edhe disa nga vazhët e naimit të përmbyllin Facebook, fushat e gjëra me ahmak s'po më lënë me flejt ditë e natë. Panderi, qëmë! A kinë zanë që kanë arritë sukses në karierë, në profesion? Kanë zanë sa të mita, po, po kanë pësusa, kanë profesora, kanë mjekë, kanë jurista, kanë advokata, kanë inxiniera, kanë politë, me grada. Po? E kanë që ka du, që gjëllarë ka, që ka du, tënë profilet i kam, tënë. E unë kam qenë që i thamë më dajak, dhe dirigentin muzikë e ka shkupin. Po? E ki po? Ma po, po, e këmë shumë. Ata tjerë të gëzojnë me livrit, a e din që api thotë? Po, me shkapin. Edhe unë e këmë përdur shkupin fort. E këmë përdur. Ma shumë shkup, ma pak. E, i këmë rrejë mirë, po mësimin ma kanë pëzu. A jeni që dajaku kështu bashkë, i mesë, mesatarë, në masë me mbetë si masë edukimit? Dajaku nuk është mënyrë e të mësuarit, apo të obliguarit të fëmis që të mëson, apo të rriurt. Nuk jam për dajak, edhe se kom përdor asë njëherë, edhe besoj që nuk do të përdori edhe dajak, ma të tjerë. Dajak, më që su për shkop. Asë shkop, jo. Asë shkop, jo. Jo, dajak është, ka tjetër. A me shkop ka pak? Mirë. Jo, nuk jam për shkop, jo. Ndoshta ndonjënit ja kam harru emrin, po si figur i mbaj mend. Edhe pse ata ndryshojnë, po i mbaj mend. Së po mkujtohet e mësu se anak i reja ju. Ju e din ti mirë. E din ma mirë ti se ushë. Një do pa flëkët, a? A flokët, flokët, vesh pak, flokët. Kërë këto që pësënë të jokë, njo këto burra të shtërgojtë. Qonë të atashtë që i pengarkojnë, zonë me shmirë, së kur gomorit, kur jasjesin drutë, në shamorë, magorit që jasjesin drutë e ngarkojnë, që ashtu pengarkojnë, zonë sa të sotë, ju, a jetë e artimit. Ta psikologët edhe pedagogët që jënë tash, mendojnë ata që jënë fëmi. Atëherë unë në klasë, që aty në fotografi e ki, unë jëmë hi 18 vjetë arsimtar, 14 vjetë e ku në zonë si në klasë të varë. Të mësusja se bahate, e keni ditë që në zonë si ne hatë do të bëtë zavendës ministër i arsimit? Që do të bëtë zavendës i arsimit nuk e kam ditë, por që do të bëhet një faktor i rëndësishëm në jetën e ti, se gjithmonë kër bëjshëm edukat fizike, këtë doherë dalke dhe të kemësu se une du me zgjedh ekipin. Edhe gjithmonë ka zgjedh ekipin e duhur dhe gjithmonë ka dalë fitus në ekipin e vetë. Në edukat fizike? Në edukat fizike. Një krej. Një prej. Të një pokesh një une kur gjuhet. Jo, Rini. Si që, mirë, për teknikisht do të mundohem ti e ma ofër ti me ta përkëthy. Problem me dëgjim, normalisht, mosha e bënd vetë, normalisht, problem me dëgjim pak për i ofër ti edhe për të flasë të veshi. E pyta, a ka ditë që do të bëhet mësusja në hatit është ajo? Po. A ka ditë që do të bëhet në hati zavendës ministër? Ju. Mirë, fandirë, vazhdoni, zonja se bëhati. A e ka ditë kur ka konkurua e aroni, se për para të të të. Nuk edhe kam punu në qeveritë Kosovës, po kam jam dërheqë. Këdo ndërheqje, pëse mëre? Pëse unë
para se të kthehesha në Kosovë, kam qenë 6 vite në Parlamentin Suedis, ku kam pas kushtet mjaft mira. Do t'i ke qenë antar deputet në Parlamentin Regional të Suedis. Sa banuri ka? Edhe kam punu në Parlamentin Qendror, si kuvendi Kosovës, si është këshilltar, kam qenë 6 vite. Po, më mirë, po të prezantojmë. Suedia ka 9.6 milion banor, për ndryshe, Stokholmi i ka paraversisht 2 milion. Po, unë kam qenë shumë mirë atë 6 vite, po jap dorëheqje të ndihmoj Kosovës dhe shqiptarëve në përgjithësi. Jep dorëheqje atje, hajde këtu, jep këtu dorëheqje, shko atje. Për cilat shtete ke punu për integrime? Polonin, Çekin, Estonin, Kroacin. Po, ke punu për integrimin e këtyre vendeve? Po, 100% kam qenë involvuar. Kosovës? Kosovë ju kom ofru, po më kanë thonë që duhet më juhi njerëzën parti politike. Unë parti politike nuk juhi. Se thash më herët e nisa me media. Po doshta me të pyta, ke hyrë në parti politike, atë ka hyrë parti aty. Unë parti politike s'kom hyrë, partia u mënu, po i kom refuzu. Po për këto punime shkencore dhe për ato gazetat dhe çka ishin ato, a i hulumtove? Nja dy për tyri i kam hulumtu, emrat nuk po më kujtohen, se disa për i Kosovës më pëtën. Po? Jo koleg tu gazetar, në gjajshëm që punojnë media. Koleg të këtyre kolegve që i kanë edhi, ka bytë. Po, disa tjerë, më pëtën, than, a mund është me shiqu dy për e tyre që ishin përdojnë në Kosovë me emër, po? Disa revista, këtu ishin revista shkujken media. Po, atje në fakt i kontrolova edhe entin e ty në statistikor, po i kontrolova në regjistin që regjistrojnë gjdo revisht shkencore. Atje në ndishin të regjistrojnë si organizata jo qeveritare, shoqata tjeshta, që jasë nuk ishin revisht shkencore, asë asë gjëheq. E këtu në mediat e Kosovës shumë të qenë në revista shkencore, do më thonë, dy për ty në vërdetova që si janë. Thjesht komisioneria që ka përgjësim për liberalizim vizav, që u Cecilia Malmström, është mike imja, që një 15 vite ko mike. Edhe kur ka ardhë herë në parë në Kosovë, mi tregu, mi ju pytë juve në Kosovë, qa janë nevoja të juja, nuk e kam pritë shumë mirë. Po kërë është bom avon komisionere, bashkë... Atër që ka qenë majrët? Atër ka qenë vetëm ministre për Evropë në qeverinë në Suedisë. Nuk e kam prit mirë qeveria e Kosovës. Disa për ty një janë dhe sot ministra në qeverinë e Kosovës, nuk karën si jemë në të mja përmend, po ata e din vetë. Po kërë është bo komisionere ma vonë, që do më thonë aje ka përgjithsim e dimin e fundit, po liberalizim ajo, e kam prit shumë, thutë që ajo është bretnesh, e kom pa se kam punu në qeverinë atë ko. Se e pritëshën. Thjesht nuk e kanë respektu kërë është dashtë. Nuk është puna respektimit se... Mezi duhet mi zonë ma herët, a? Mezi duhet mi mbajtë, jo vetëm kur ki nevoj për ta. Po kur duhet më mbajt tan kohën, se miku thot ditët edhe ditë vështira, jo vetëm kur ki. Cila e çka po mendon, cilat janë gabimet pra? Ç'i ka bë? Po e kum drejt po baba, e kum drejt në shtëpi. Po to përgjithësi institucione. Po institucione se ti akuzosh edhe opozitën edhe pozitën. Po. Në çast interesonte edhe ti. A di çu është ajo? Nëse shkon me ongën e hamburger, nuk e ki vetë bukën poshtë edhe copën e mishit këtu, po duhet më acit atë bukën tjetër për mua. Po. Çashtu është puna. Po, çashtu është, pi thjesht soi se çashtu është. Po këta bilet që jam i sigurt në vetvete se e di i kom prek problemet që kanë shtetet për më integrua, po më hiq vizat, thjesht liberalizimin e vizave. Si qeveria, si opozita duhet me qenë të involvuar, se sot nesër qeverit në rrohën, ata qeverisje nuk e kanë marrë me tapi, nuk ja ku adhonë zote drejten me qeverisë Kosovën, por rrofshin votat, rrof te e unë, e gjithë se cile për i këtyne këto, që i ka 18 vjetë të naltë, të me thonë, na mundë me vendosë kush me na udheqë. Rrof shumë na, ata na pata po na rrojnë, më dha. Në ndi, thjesht e kumë promovu disa gjara. Një, Kosovën, dy, investimin Kosovë-Shqipëri. Kesh atë interesum për investime? Kesh. Së është një pjesë, India i ka 1 miliard e 270 milion banorë. Do të... Gati, sona. Gati. Që përmen e gati sana, faktikisht, kur isha New Delhi, në kryeqytet, kryeqyteti i Indisë ka pravësisht 22 milion banor, a hotel jam ku isha, i kish pravësisht 2 milion banor, bashkë me një lagë gjatë i mrapa. Facebook këtë javë, Ilmiu nostalgjiku, thotë, këtë në erë Kazanovës i kanë thonë, mullin gji. Me paskon shtet të pa aftin e hjekun vetë. A është dhe të që? Për para dhejshën asfaltin dhe shpis, tash pëdhojnë autostradën dhe shpis. Tybe u bo zërë, për do t'ilmiju. Edhe kuantitetit i karo kualiteti. Nuk ka që shukon këtu në herë. Pandere, t'ilmiju, vazhdojmë.
mentore, dhe të thonë që shenja patkoj të sjell fat, ndërsa për me të sjell edhe para, duhet me punu si kali. Kur mos i rrit dashit për para, kalit mrapa edhe budallës nga asnjëra anë. Unë jam tip dinamik edhe adhuroj dinamizmin, kur vin festat kënaqem të gju dinamita. Panderit me ndonë, shkodroni. Ne duam, dim dhe pritojm. Ja, e këtë gjuni së nukam, ne dim, duam dhe ja dalim. E ata që spritojnë? Ata ja dalin. Ose i detyrojnë më largu si mu? Po jo. Mirë, kush po thotë që njerëzit janë si përfaqësor? Dëshmi për të kundështuar këtë bindje është fakti se ata nuk po interesohen për pamjen e jashtme, për thellësinë e xhepit. Nuk janë si përfaqësor. Kuptoj, është pak filozofike kjo. Prandaj diaspora po ankohet. Po. Cili është domi më i madh, është një qendrim Shkodrani, do. Cili është domi më i madh që RTK-ja ka bërë muzikës, do të krijimi përshtypjes që muzika klasike është muzikë që ngohet vetëm në rastet vdekjes. Ati që i ka hup ulla në obër, bile obër edhe ullë ka pas, dikur s'ka as ullë as obër. Dhe për parësi në këtë varë humbje, po. Rushit i thotë, kemi me vazhdu, me mbajt, mledhje, çdo ditë deri sa ta identifikojnë problemin se përse nuk është ka punuat në këtë organizatë. Mledhja, po në vetë gruja Allahile, që ka ke bo kur je konë pa u martu, i thash Allahile, bërë që ka ma ka dosh, lojë që ka zemë, s'ku mbo. Po. E thët në barkë, mi ka shti një lepër, kur nuk di ku shë kone ka tutë ma shumë. Panderit Rushet, vazhdojmë, Dardani thëtë në Kosovë, vetë një mënyrë për që t'i zbutim qëmimet, është që fjallën qëmim, t'a shkruaj me që t'but, qëmim. Në punës komunal është ajë njeri që ka një problem për çdo zgjidhje. Gjithmonë ka probleme. Krizë ekonomike do të është periudha gjatë të cilës duhet të jetojmë pa ato gjëra për të cilat gjyshrit tonë asë që e kishin ndruar. Kjo është kriza ekonomike. Një statistik kjo. 9 në 10 mjek besojnë se 1 në 10 prej tyre është i djetë. A, do të që kam lejt diplomat, ha? Po, po. E gjora Ukrajin, ashtë largë Zotit dhe kaqë afer Rusis. Kjo e fundë interesantë, se unë kam qenë në Ukrajin vetë dhe kam po. Po, që ke bo në Ukrajin, tregona? Në Ukrajin, faktikisht, të ku majtë një legjëratë në Universitetin Evropian atje, si mundë të rinia me nëshu një shtetë, mi përmisu një shtetë. Me kënë një taku? Jem taku me ata që kanë ullëheqë revolucionin e Oranjë. Herë në kalune, kërë kanë rëdu presidentin. Jushchenko. Në atë kohë ka qenë Janukovici, që kjo që e urdu për dytë erë, se kjo e dytë erë që urdu. Po, kjo ka ardhë, po prapë. Ata që kanë rëzuhë herë në parë, jëmë shkuj këmë taku. Se linë që ndore, ata më kanë fëtu. Tjeshtë... Falemderit, tjeshtë ata më kanë fëtu, se dinë që i kumë lëftu për drejtat njeri u të plët vendet botës, si globalist që jam, edhe si ju ka interesu që jam shqiptarit, po tjeshtë ju ka përkundrazim kanë mirë prit. Edhe thjesht deshta mi studiu mënyrat të tyne, që ka që shte kam e pru dhe pse kam e pru. Pa ta e në kundështu për Rusis të në kohën, pra ndaj dhe ka ndohë dhe që janë detyru me organizu revolucion e herën e dytë, tash që ka ndohë. Po, tash herën e dytë, po. Po. Thjesht ata meritojnë për kroj, janë studenta, janë njerës që dëshirojnë me pas dyrt e hapë, në Rusia është mundu mja unë byllë dyrt, pra ndaj dhe pëndohë gjithë kjo atje. Thjesht arsua pëse pëndohë që jo Amerikë që pëthojnë disa, jo përëndim, për arsuja pëse pëndodhë në Ukrajinë, qëka pëndodhë që vëtë Rusi? Rusia pëndodhë me bloku qdo tentim rinis të Ukrajinës me tut lirë. Ju për dëshëroni me lëviz pa viza, është të vërtet, edhe atat një dëshire kanë. Okej. Migjeni thëtë, nëse jeta nuk të busqesh, mos i busqesh asti për i natë. Shëngjergjin matë madhë ruje për ditë cungët.
Ja ku nis mu plak, po i një shok që i kam në Facebook kur po i shoh live. Kur shqiptarët e spjegojnë historinë e tyre, po ju përzihen pushtusit, aq shumë që kanë pas. Po din se më do. Shumë pushtus është e vërtet, ëh. Ai që nuk lëshon pe, e bën lëmsh. Edhe, jeta pa shqiptar është si kur qaj pa lug. Kur qysh të mësh me përzi. Panderit, Mizhen. A ko atje, s'kemi? Panderit shumë, ishte kuj Facebook. Unë pëlqej që e para fundit, ai që nuk shumë pe e bën lëmsh. Bën lëmsh, po. Fakt që ajo në Kosovë është ka ndodhë qëtar. Po, a? Po, po para me ndo vetë, po hanë për shembol 8 vjetë, njëjtë në shqim, 8 vjetë vetëm pite, 8 vjetë vetëm pasola, po, ku ta di unë pizë. A të mërzitët? Po. A që është? Po. Edhe këtë, po dhiqin 8 vjetë njëjtë njerëzi, ka ardhë koha për ndryshime? Po, cila ndryshime? Pra me orta ndryshime të mira, pozitive. Jo, jo, jo. Kjo hamburgeri kështu a? Jo. Po. Jo, po tash në restoran nuk po ka veç hamburgera, po para ka pas veç hamburgera, tash po ka dhe ushqime tjera, kështu që...